Pas debateve të ashpra dhe situatës së krijuar në sallë, deputetët e opozitës vendosën të braktisin seancën, duke refuzuar të marrin pjesë në procesin e votimit të projektliqeve. Largimi i tyre ndodhi në momentin kur mazhoranca vijonte procedurat e miratimit të nismave ligjore. Opozita kërkoi shtyrjen e disa çështjeve të rendit të ditës, pasi sipas argumenteve të tyre duhet të diskutoheshin dhe më pas të kalohej në votim. Pavarësisht bojkotit të opozitës, mazhoranca vazhdoi me votimin e projektliqeve, duke i miratuar ato pa praninë e deputetëve opozitar. Kush është dakord? Me zotit Denar Biba, kjo kërkon shumicë të thjeshtë votash, procedura e votimit, një votim elektronik, votim i fshehtë. Hapet votim elektronik. Situata në kuvend u karakterizua nga kaosi dhe ndërprerjet e her pas hershme, ndërsa opozita kundërshtoi mënyrën e zhvillimit të seancës.